tampon dhe dodimer. Këto janë testet më të shpeshta që ka kryer çdo qytetar të paktën një herë gjatë pandemisë. Frika nga COVID-19 përqendroi vëmendjen dhe shpenzimet e popullatës te kjo sëmundje. Tashmë kur pandemisë duke se po i vjen fundi dhe shifrat tregojnë se sëmundjet e tjera u lan jashtë vëmendjes, mjekët flasin për rreziqet kryesore të shëndetit. Për të gjitha sëmundjet që kanë bazë aterosklerozën, pra atë armikun e shoqërive moderne e cila prodhon sëmundjen në zemër, në tru, në periferi dhe është një mentitet, pra një sëmundshmëri e cila prodhon vdekje, përbën rreth 20% të gjithë invaliditeteve për arsye shëndetësore. Është edhe ka një impakt shumë të madh ekonomik sepse praktikisht vetëm 10 vjetë e fundit ka një rritje prej 40% të shpenzimeve. Sipas shefit të shërbimit të kardiologjisë në QSOT, thelbësor është kontrolli bazë mjekësor, që nesër të mos jemi pacientë të zemrës. Kur neve dim të identifikojmë faktorët që e prodhojnë aterosklerozën, dhe një prej tyre më e rëndësishme ndoshta është disbalanca e yndyrnave qarkulluese në gjak, kur fiton kundër yndyrnave, fiton edhe kundër smundjeve që janë infarkti akut i miokardit, insulti cerebral, arsyet që çojnë amputacione të ndryshme, që janë arsye shumë mjaftueshme për të kuptuar se rëndësishëm është problemi. Sipas specialistëve të shëndetësisë, tek mjeku nuk duhet të shkojmë vetëm kur jemi të sëmurë, ashtu siç kemi bërë veçanërisht gjatë pandemisë. Kjo pasi mbi 53% e qytetarëve të moshës së check-upit, 35 deri 70 vjeç, rrezikojnë të sëmurën në të ardhmen.